Modeli i përket koleksionit të ri të markës Hugo. Ashtu si çdo model në optikën tonë, ju garantojmë originalitet. Ju këshillojmë të keni kujdes nga uji i kripur i detit, uji i pishinave, produkte kimike si kozmetike, lak për flok, krem radiolor dhe solucione kundër insekteve. Po ashtu edhe nga alkoli. Në rast të kontakti me këto produkte, ju këshillojmë që të pastrohet me një herë gjithë sipërfaqja e syzës me një leck të butë të njomur me ujë. Për porosi, klikoni në linkun e më poshtëm.